Ekipi i Flamurtarit në basketbol për femra ka marrë një fitore me shumë vlera përballë rivalit kryesor për titullin kampion në këtë sezon, pikërisht të Tiranës. Në ndeshjen e luajtur në transfert, pikërisht në kryeqytet, ekipi i Flamurtarit ka triumfuar në shifrat 76-64 përballë ekipit Bardhë Blu. Ndeshja ka qenë thuajse dominuar nga ekipi i Flamurtarit, që ka arritur të regjistrojë në 10 minutat e para shifrat 16-14. Më mirë ka qenë perioda e dytë e ndeshjes me ekipin e Flamurtarit, që ka shunuar plot 25 pikë kundrejt vetëm 13 të ekipit të Tiranës, duke mbyllur kështu pjesën e parë në shifrat 27-41. Edhe në periudhën e tretë, me një herë pas pushimit, është sërish ekipi i Flamurtarit që luan më mirë se sa ekipi kryeqytetas, duke shënuar plot 19 pikë kundrejt vetëm 15 të ekipit të Tiranës. Në periudhën e katërt, ekipi i Flamurtarit më shumë ka administruar rezultatin dhe avantazhin e krijuar, duke shënuar 16 pikë, ndërsa Tirana 22. Në fund, shifrat regjistrojnë rezultatin 76-64 për ekipin e Flamurtarit, që blindon kështu vendin e parë në renditjen e kampionatit kombëtar të basketbollit për femra. Dihet që objektivi kryesor për ekipin vlonjat është padyshim titulli kampion.